kjo qeveri nuk ka një metër tjetër për t'i matur gjërat nga metri popullit. Të tjerët, kolegë, në rajonet në Evropë, nuk dua të sjell emra. Më thonë kjo është një çmenduri financiare. Po çmenduri është edhe kriza e tregut të energjisë, çmenduri është edhe lufta, çmenduri është edhe pandemia, dhe përveç këtyre çmendurive që ju ranë të tërë popullin mikok, këtij populli i ra dhe taksirati një çmenduri më shumë që ishte tërmet, i cili dërmoi ata që psuan drejt për drejt, por rëndoi psikologjikisht të madhe të vogël këtu edhe jashtë. Prandaj ne do të rezistojmë. Qeveria bashkë me ju do të rezistojë sa të mundemi, kështu si deri tani, dhe ju do të keni nga hera e parë që do të vi fatura tjetër energjisë, transparencën e kësaj çmendurie financiare të shkruar aty me përgjegjësi të plot institucionale dhe morale ndaj jush, që të shikoni që ndërkohë që ju do të vazhdohet të kërkohet të paguani aq sa keni paguar gjithmonë, pjesën tjetër nuk do të kërkohet të paguani. Ju do të paguaj qeveria, të cilës i kërkohet gjithçka për çdo gjë, gjithmonë, madje i kërkohen edhe gjëra që nuk ka lidhje fare me demokracinë edhe me lirinë e tregut. Por pulsi i kësaj qeverie është një gjatësi vale me pulsin e këtij populli. Duan apo nuk duan ata që s'duan dhe që gënjejnë, abuzojnë, shajnë, sajojnë, fabrikojnë fakte paqëna, ngrenë akuzat pa skrupulta, si ajo atyre 430 milionëve të famshëm,